Nëse do të ketë një kandidatë të fortë për shumë Jurida Tabaku nga fraksioni zyrtar i Partisë Demokratike? Akoma më keq do të përçaje vota. Vota do të përçaje. Jurida Tabaku apo Belind Këlliçi? Mendoj që Belind Këlliçi dhe jo sepse njëri apo tjetri është më mirë se tjetri, po për shkak të gjithë suportit dhe strukturës që Belind Këlliçi ka me vete. Edhe diçka e fundit, Endri, ky vit politikisht si e parashikon? Unë e parashikoj me krahët që do thrasin fitore nga dy krahët, dhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Parashikoj që Sali Berisha do të thras fitore dhe në një mënyrë do të tari diçka, besoj, patjetër, dhe do të shkoj drejt zgjedhjeve të 2025-s. Ai është qëllimi final i tij, besoj unë. Besoj do sqarohet më në fund situata në Partinë Demokratike, edhe me ose pa vendim gjykate për Partinë Demokratike do të dalë nga rezultati politik ajo gjë. Një e panjohur e madhe është zoti Dumani, kreu i ri i strukturës posaçme antikorrupsion. Pse? Në vendet jo shumë larg, si Italia, ku me kushtetutën e 48-s magistratura, magistratët janë të pavarur, kanë një pavarësi nga politika, në momentet saktuara, sidomos gjatë skandalit të Tangentopoli, dhe këtë nuk e them unë, kam lexuar konstitucionalistë dhe pedagogë të së drejtës italiane që e thonë, ata e para një nxorën një sistem në dritë, një sistem të jetë të korruptuar të politikës italiane, pre nga dhe emri Tangentopoli, por nga ana tjetër, me apo pa dashje, morën për sipër diçka që nuk u takonte as me ligjas për funksion të rishpiknin sistemin politik italian. Dhe duke pasur parasysh që një lider ose një kryetar partie nuk bëhet brenda kohës, kjo gjë mund të ndodhë në Shqipëri. Pra, të luhet politikisht me apo pa dashje përmes SPAK-ut, dhe po doni mund të shkojmë edhe në Francë ku gjyqi procesi gjyqësor ndaj Nicolas Sarkozy-s për fonde libiane, për fushat e tjera të tjera, ja ka penguar atë karrierën politike. Madje po doni mund të marrë dhe një shembull nga sporti kur FBI-ja amerikane hyri në lojë kundër Joseph Blatterit, apo Joseph Blatterit të kreu i FIFA-s dhe Michel Platini-s, të dy u shkarkuan, kanë fituar në gusht, në duket ishte mes i gushtit apo fundi i gushtit, okay, pafajsi në mënyrë të prerë nga gjykata në Zvicër, por asnjëri as tjetri nuk janë as presidenti i FIFA-s, as presidenti i UEFA-s. Pra në një moment saktuar, drejtësia penale mund të ndërpres karrierën politike. Kjo është e panjohura më e madhe SPAK-u. Endrit, falenderoj shumë për intervistën, për racionalitetin që tregove me argumentat e tua dhe si gjithmonë si një gazetar i lexuar. Shumë faleminderit, dashur. E shfaqe sërish këtë. Faleminderit.